Da, mă uit la cadrul nostru și ori trebuie să urmă, nu trebuie cu toate aia. Cu ce am studiat cu ușa? Nu știu că am două. Ce-am știut că... Ja, jetzt läuft das in Position. Dann. Was so gut, kann alle dir. Ai, schon mal gerade stand ideal. Cum ca sa acolo ne iei, bă? Moje, cum, moje! Moje, ce treșin! Moje, rap, ce da, moje, rapi! Dion. Dion e chi? Dui chi Dion? C'è Rafi, Rafi! Ciao, guarda, c'è qui Rafi! Hapo un alt, hapo un alt! Hapo un alt, n'alt, n'alt! Hadi, è asti arri! N'alt, Dion, dil n'alt, mi sreia tu! Bravo, el că n-a terminat mâna, ai părin iaș, tot pești mâna. Just contă de pe bani. Când terminat mâna, Ioan e iaș. Haide. Afro, Leo, da, afro. Afro. Haide te gust. Lidre, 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 lisa. Hasaș. Prățele. Ian drejt ashtu, jo. S'pa lyp ta pesh. Ja, ja. Faj, ja. Se sa vetën ajnë, nuk më bërna tje, ku gjo vetën? Gjim o nës! Hajde, provokim, provokim! Bravo! Bravo, Dion! Bravo, bravo! Mirë, mirë, bravo! Që ma kush... Hike stash, hike! Kalzoj marë vitë, kuj hinë marë në atë vitës dhe ljashtë. Sa du të hejë një njërë. Luisa të mërë alë të mërë, shkapet. Një maj krahi. Bravo! Se për polici për tukë,
Musafra as shumë djenë, musafra, s'ki nevoj ma fruka shumë. Qa aty nale? Qa qa? Hajde, hajde ma zjallë bashkëtash, hajde. Mino, mino djema. Qo ku shkon kja, përshe? Këtë, këtë, këtë. Më sërshat janë, janë. Janë, më sërshat apë. Hale, hale. Jo shumë letri, përsele, përsele letri. Përsele, jo shumë letri. Bravo, Djal, hale! Nalt! Bravo, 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 bravo! Bravo, bravo, bravo! Djal! Djal! Ka pikë sheris për kanë marë prune ja. Lipetov in gol, më sinas fel, qa ty naljo? Allah! S'ki nevoj me një atje. Rruje ma përmropa djen, ma përmropa. Kujdes po thom, Omars. Qat peçati kujdes se po dik. Se është po të dik. Edhe s'kanë të dhatë hes. A do li. Hadi gim. Hadi, shoot, shoot mer. Bro. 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 Bravo! Bravo! Jo, është falë ndru me fita, vesha, se një dhe një ha gol. Bravo, fita! Bravo, fit! Jan! O, Jan! Çfarë bën mëre? A sa, sa dratë që është që... Ilë më ratë për cjela ato ku përshka? O ratë, zeli mas një torit! Më së prez, më së prez. Më së prez, bra. Ja. Pasimin e fundit këtu djalë ka problem gjithmonë, gjithë, gjithë, gjithë. Pasoj ti bën mirë. Kaj ti bën mirë në se. Më së gut. Thashi, thashi. Më së lëshat djalë, më së më së lëshat. Lëpe, lëpe topin. Lëpe topin djalë. Shkadian, shkadian! Paso, topin! Pasht pasimin që të toa. Ma vun?
Ja, to, to, Vitor, to. Ja, ses. Ses, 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 Uffa, ses, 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 As një herë raci se kepe cilë të jetë nështë duhet. Se, se, jepe raci, jepe raci të atë. Luj, bur. Uff. Pak, pak. Bravo, me metë. Hai, Djan, që të që të rrës, jef sa fall, Djan. E ju jashtë, e ju jashtë. E ju jashtë, e mirë. Ej, Djan. Këthe, kër e ki ashtu këthe për pjetë, se ta nuk komën. Le e marsit, le e marsit, hec me marrë, Djan, le e marsit. Djan, le e marsit, le marsit i ka shutin, hec ti. Ta ashtë. Hajtë për që. Bravo. Oh, shumë mirë. Oh. Nale, nale, s'ka. Nale, s'ka. S'ka kush kanë vënë zese. Bon lui, bon lui. Ciao. Ciao, Dian. Ciao, bravo. Bravo. Hesta shko. Afra jo pak, Djan. Djan, qërë krohojnë e ki qëllë, qëri? Qa ty prej? Nësë gotë, që t'ka dola nina, për mëro pak i. Djan, ma nalë, Djan, mes fushuar je, Djan. Yty qaj, Djan, treshi. Nalë, Djan. Nësë gotë lavtë. Heke. Bravo, Gimar, bravo. Trop kesh bol sa jo. A, sot s'pas ke hangar bukas. Pas ke... Ljot. Hajde Sean, hejt Sean! Vitu rap pak, vitu rapi. Hejt për pora rapi, jo, për pora, për pora, nisë për pora. Adorimi, bra, adorimi, bra. Spina! Spina! Bra, bra. Shko manalt, manalt, djel, manalt. Ush, va ta gju telefonin të. Hadi njedri, hadi njedri! O, mo, më së shtive, ka shim. Bra! Bravo, bravo! Sa është dështë? Po, për e se kjo bëjt jemi e... Po, se s'ke te kjo, t'ap qush një vlogo. E kuptu e ote. Lavdën. Po.
Pasoni i hoptua pa t'i bërgjë, suni nalë. Masa, aaa bre. Gima! Kishin lume të dyshysh ma të përshtashem, dhe ta ma mire shumë. Se kishin mund... A si të dhirë ashta? Shko ma meti ma mana, meti! Që meti? O meti! A je... Oj ka fajt... Shukur e na ja atje. Hă, așa o să nu uși. Păs. Haide, Nedre, haide, Nedre. Haide, Nedre. Haide, Nedre. Haide, haide, haide. Bravo, Lidre, bravo, bravo. Çka nin veç kë? Ne maj maj dikush për mes, apo she? Veç 2 vjet. Bravo! Portier, portier, portier! Sigur! Kaleja, kaleja, kaleja! Bravo! Hajde! Që? Ajpa! Jan. Heke, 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 heke. Da. Jone. E do. Do kush pia. Ja di sa ta kuja. Se vokal program, ai cena sa ki. Ka të kërishka. Bravo. Shkoni mbaj dikush me. Çike është? Po mani na. Sa bukur është. Ja. Bravo. Bravo, bravo. Kotër zero, so. Bravo, Oli! Në shpinë, të të jeshme ta. Po, pas të se të jeshme të jeshme të jeshme gotë. E dhe se e gjithë të këpullë. Zëtë një avijep? Po, për në shumë gotë. Ha?
Ma për men shmet, Sa mija Bra, bra! Mija! Bra, va si në pjarët metit se Bra! Bra, bra! Bra, bra, mija, bra! Ka zënel? Ka edhe 10 minuta. Non. Kstea. Jo, vedale, jo, vedale, ashtë. Putem ka kyu çka gol. Të ket lirë komën. Ta. Ah, do të bëvën turë me ti. Ja, me atë, as e zaprat tash. Oh. Pa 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 ne u. Pa pikë ne u, pas ne u. Pa ne u. Pa ne u. Sta, sta në kodur me leju. Sta në kodur me leju. Valla krenë që ta shesh inhaluar dhe në të Bravo, Lorin, bravo! Që, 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 që Shpina Ljedri! A, thosje ka poshtën, në shmojnë Ja, kje për thosjen Dhe pëllëm Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale. Ka një 5 minuta e 6 t'i këmë Po marrë, t'ashtë një në rëndë tonë Mes një 2-3 si s'munët Çadı, çadı. Çadı. Abi. İktaş, İktaş. Spina. Aş, forma. Offer, offer re.
Futja. Shkati, shkati, s'munit! Ruri se t'kallaj. Mauri. Heta, shpërcjallne! E ka vanoj pak. Pat nevoj me vanoj qëm. Bra, Marsi! Personal, vet, het! Vet, het! Jo, si e pozicion një ashtu e jo! Vet, mor! Ja, në bërë ashtu! Jo, ashtu! Paso topin! Bravo Morsi, bravo Morsi, rëzo Morsi se së marre! Kënë lënë me së fuhë më lëjtë me tërë. Ja, ja, është t'indi... Ujë, se për për këputë. Më së rritë tretë bashkë, bashkë e ka punë e dy. Le e morsit, le e morsit. Hajde, sta hry e me borë. Oh! Ej! Dhe se kash! Hajde, apet! Hajde, apet! Bravo, bravo, bravo! Bravo, Gjall! Bravo, Gjall! Bravo, Gjall! Bravo, Gjall! Mira! Mira, mira! Ka të me që ki bovë! Me të shmojtë dy të hej, ka qytë bashko... Nuk i përshtatë dhe? Po ti e në shumë dollë të përshka. Në bëgë mirë, ja. Sa bra, 5 e gjallë? 5, u kryj. Edhe 15 sekund, dhe si të qëtë tupin. A dhe tupin. Ta është spjanari që të më nali kesh. Po, ja, ja, spjanari. Ta bo pipi. I ljur, ha? Bo, ljur. Ja, përshesin t'i ku ljur për nejtë, t'i ku ushtru. Edhe i hem, shoj me së nali ish!